Ilir Beqiri konfirmon lajmin se do t'jetë pjesë e Big Brother VIP Albania. Të gjithë po shohim Big Brother në avion. Kjo ka qenë story i tij ku ka konfirmuar dhe një herë tjetër se jo vetëm kaq, por ai është rikthyer tashmë dhe po vjen enkas në Shqipëri për t'u bërë pjesë sërish e Big Brother VIP Albania dhe për t'i dalë kundër Luiz Ejllit. Big Brother VIP Albania dhe produksioni po mundohen të gjejnë konkurent të fortë të cilët do të jenë kundra Luizit, i cili i vetëm po mundohet të luajë me një shtëpi të tërë dhe për më tepër, ai ka një popularitet goxha të madh, një shqiptari të tërë që e pëlqen atë, por duket se elementët negativ dhe elementët të cilët do ta kundërshtojnë Luizin do të jenë pa diskutim. Prandaj mund të themi se edhe Iliri do të bëjë një lojë goxha të fortë dhe të fuqishme në Big Brother VIP Albania, sepse ai e ka parë lojën, ka analizuar lojtarët dhe strategjitë e tyre.